Polito, Pino e Polito, Gustavo, seu Polito, você levantou a saída. Oi, Pini! É pior, oi! Você é santo, você é bom! Pini! Mario, Johnny. Grupi armatosur kriminet. Nuk e lejojmë ta. Nuk e lejojmë ta. Veproni pa urdhër fishe. Njësoj si një grup mafiozë. Alo. Kemi plaçka për me, kemi bukën e fëmijëve. Kemi bukën e fëmijëve. Kemi bukën e fëmijëve. Po na la trupi. Kemi fëmijëve o kriminalë. Po na la trupi, amor. Kemi robo. Po na la trupi, amor. Po na la trupi, amor. Kemi fëmijëve atë. Kemi fëmijëve fëmijëve, nuk kemi. Kishesh me, nuk kemi. Ora Tirana, je kriminal. E pa ty. Ti muaj punon. Jetoj. Ti muaj punon, sa ti jetoj. Kemi punë. E Tirana, je kriminal me pakes. Po të zgjerrë në rrugë, po të zgjerrë. Po të zgjerrë, po të zgjerrë. Je kriminal. Ora Burini, ora Kredini, kemi punuar me ti. Ora Mini, u lu po. Ti meriton vaji Tirana. Vale me kam. Kemi mali pra. Kanali no njeri. Kemi mali pra. Ishte për të dalë në shkollë, zoti kryeminist. Gjel, fëmi pa shkollë, nuk du të dalë në shkollë, të ende. Po të dalë të një pra, zoti kryeminist. I la rupe, i la rupe, fëmi la rupe. I la rupe, i la rupe. Po i la rupe. Ti ke shkenu gjakun e Jezu Krishtu. Ti e një bekuar. O, e se kjo të tjore. Rapirë, kokain. O, me që po përna. Malin, se është në fatura. Criminelo te dirame! Criminelo!
Terrorista! Che la dite che spittona, terrorista! O terrorista! Criminella! Criminella! O terrorista, WhatsApp! WhatsApp, o amico Xavi! Indirama, Saul! Indirama, Saul! Є врасис, є кримінельний, руки є газоти! Кешкелюр, медяку не кришти! Кешкелюр, медяку не кришти! Хай йом ти,